Atëherë, rikthehemi në pjesën e dytë të emision Lufta dhe Paqja. Në pjesën e parë, siç edhe na ndoqët, u morëm me ngjarjen e tmeshme që ka ndodhur në kuvendin e Kosovës, në fakt një rraje e cila ka bërë gjëra botën, është bërë një video virale dhe në fakt në këtë situatë kritike nga ana gjeopolitike që ndodhet Kosova dhe në një tentativë për të dakordsuar me Bashkimin Evropian, me Bashkimin Ndërkombëtar në përgjithësi dhe për të krijuar një paqtim relativ me palën serbe, shqiptarët me njëri tjetrin bën të vdekur me një urrëtie politike patologjike të niveleve të jashtëzakonshme. Kemi parë këtë skenë edhe në kuvendin e Shqipërisë, mendonim që në kuvendin e Kosovës nuk do të shikonim në njëherë, po ja, fjalët janë sa, do në pamjet janë sa mira fjalë. Ok, këthejemi në temën e emisionit, praktikisht ka ndodhur një mund t'jeqim të pamje, sepse e kryuan efektin e tyre. Një agjensi shumë e madhe, zyrtare, e shquar për të qenë zyrtare, agjensia TAS, që është zyrtarja ruse, ka zbardhur një bised, pjesë të një bisede, të cila për cilat nga një deklarat, e më leoni ta lexoj, e Narishkin, Sergej Narishkin është shefi i kundër zbulimit rus, praktikisht homologu i CIA-s, pra shërbimi i jashtëm. Faleminderit, Demiraj, shërbimi i jashtëm i shërbimit sekret rus në përgjithësi, dhe ka bërë një bisedë një orëshe me Burns, pra me shefin e CIA-s, gjatë momentit të ngrushjes së shtetit të 24 qershorit. Kjo tani ka krijuar shumë efekt, është bërë një lajmë shumë për hapër në gjësit për endemore, për asyë sepse në kulmin e konfliktit, ku po themi të acarimit e të situatës ftohtë në disë Moskës dhe Washingtonit, rusët kanë dashur të demonstrojnë propionin publik që, shikoni, pavarësisht të tjerave, komunikimet tona strategjike vazhdojnë dhe ato janë, për asë të është në nivellet më të larta. Për pare se sa të analizojmë këtë, kemi përgatitur një ndërkallje, pra një përmbledhje të asaj që agjencia TAS thot, sepse ka bashkëbiseduar me Narishkin, me shefin e jashtëm të shërbimeve sekrete ruse, pra kryespionin e shërbimeve sekrete të huaja, Narishkin i cili rrëfen bisedën me Burns. Ta dëgjojmë. Jo gjithçka është aq e tmerrshme sa duket dhe sa thuhet ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Federatës Ruse. Nëse palët duan të komunikojnë, korridoret dhe rrugët e komunikimit nuk mungojnë. Çuditërisht, këtë zbulim e bën Agjencia Shtetërore Ruse TAS, një agjenci lajmesh krejtësisht e kontrolluar nga kupola shtetërore ruse. Sipas agjencisë TAS, në orët e hetshme të 24 qershorit, kur kreu i mercenarëve të Wagnerit po marshonte drejt Moskës, shefi i CIA-s William Burns rezulton të ketë qenë në lidhje të vazhdueshme me shefin e shërbimeve sekrete ruse Narishkin. Sipas një interviste që shefi i shërbimeve të jashtme ruse Sergej Narishkin ka bërë me agjencin TAS, pohon. Po, në të vërtetë unë dhe shefi i CIA-s William Burns kemi patur një bisedë të gjatë telefonike në ditët e fundit të qershorit. Tema kryesore e bisedës tonë lidhej fillimisht me ngjarjet dhe zhvillimet e 24 qershorit, në lidhje me revoltën e trupave mercenare Wagner, por më pas u përqendruam kryesisht mbi Ukrainën, nënvizon shefi i shërbimeve sekrete ruse Sergej Narishkin. Por në pjesën e dytë të intervistës së tij Narishkin shton në mënyrë provokuese se përshtypja e tij ishte se homologu i tij amerikan, shefi i CIA-s Burns, shqetësimin e tij për ngjarjet e 24 qershorit e kishte më shumë një pretekst për të biseduar me palën ruse. Narishkin rëfen për agjencin TAS se më duket se Burns ngjarje dhe 24 qershorit i përdori si justifikim për zhvilluar këtë bisedë të gjatë telefonike, sepse tema kryesore dhe koha kryesore e bashkëbisedimit tonë ishte e përqendruar te Ukraina në lidhje me të ardhmen e këtij vendi. Biseda jon telefonike vazhdoi më së një orë në vizon Narishkin. Duket qartë se shefi për shërbimet sekrete të jashtme ruse që korrespondon me CIA-n amerikane ka zbuluar për publikun rus dhe atë botror këtë komunikim të fshehtë me shefin e CIA-s për të dhënë mesazhin se komunikimet e nivelit të lartë ruso-amerikane janë aktive dhe të pandërprera. Në këto kohë të vështira që po kalon Federata Ruse në këtë izolim ndaj perëndimit, duket interesante për propagandën ruse që vetë CIA e famshme amerikane komunikon drejt për së drejti me Moskën zyrtare për çështje të rëndësishme. Por nga ana tjetër, Sergej Narishkin kalon pezull misterin e bisedës thelbësore me Burns në lidhje me Ukrainën,
duke krijuar diversionin se marrëdhëniet amerikano-ruse janë shumë më të thella se sa duken në sipërfaqen e tyre. Pra, Demira, janë shumë të thella marrëdhëniet strategjike amerikano-ruse, shumë të thella se sa duken në sipërfaqe? Zoti Gjej, në rrasë i rikthehemi analizës që kam bërë në emisionin 74-75, duajnë, ne e kemi theksuar me forcë që takimet midis Jake Sullivan dhe bisedat dhe Nikolaj Patrushevit në këtë nivel, pra kshetari sigurisë kombëtare të të dy vëndeve dhe të drejtorave të shërbimet të zbulimit inteligjensës suaj, e kemi thënë qartë dhe prerë që ka takime dhe bisedime. Për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë përgjegjësinë për sigurinë globale. Dhe në këtë kontekst janë të detyruar që në momente dhe në situata të caktuara të bashkëpunojnë. Dhe kemi thënë po në këtë emision që përgjegjësinë në nivelet presidenciale dhe të sekretarit të shtetit e realizojnë këto dy persona. Në shtesë të kësaj, duhet ta nxirrte Narishkin këtë bisedë sekrete me Burns. Do ta bënte të ditur përmes TASit, përso pse William Burns nuk e njoftoi te CNN apo te një agjenci tjetër lajmesh për shkak. Sepse këto janë biseda pune, këto janë të cilat kanë një lloj diskrecioni. Pse Narishkin ja dha këtë informacion agjencisë TAS? Çfarë do të arrijë? Po. Atëherë po futem edhe pak më thellë. Po, mundësisht. Në teorinë time, në informacionet që kam. Po, edhe në analizën tuaj, po. A të vazhdoj? Po, po, dhe në analizën tuaj, thash. Po, për i dëgjoj. Falenderoj. Në rast se ju kujtohet, në datën 24, jemi në momentin diku rreth orës 10, 11, 12, kur trupat janë duke avancuar drejt Voronezhit. Qartë. Në momentin që një pjesë e konvojës së Wagnerit ka qenë afër Voronezhit, aty është bërë një tentativë për të marrë armët bërthamore, për të futë në një njësi, dhe nuk kanë mundur të futen sepse siguria e rujtjes së armëve bërthamore është shumë e lartë. Nuk është thjesht një derë që mund ta hapësh me eksploziva ose me mjete të forta. Do të ketë sisteme të tjera elektronike. Kështu që ky ka qenë një moment që ka qenë një, kemi dy dalje, një dalje nga sekretari i shtetit dhe një dalje nga sekretari i përgjithshëm Stoltenberg. Dhe në qofë se bëjmë analizë dhe lidhjen e këtyre fakteve, në këtë kontekst mund t'jetë bërë dhe biseda me disë tyre. Qartë. Pasi, shqetësimi i Shtetet Bashkuarët Amerikës, shqetësimi i NATO-s, ka qenë shumë i madhë përsa i përket veprimeve të papritura që mund të ndërmente një psikopat si puna Erik, Jevgeni Prigozhinit dhe trupave të ti, papërgjithshëm. Okay. Ale, për të ndihmuar këtë analizë ju bëtë, në fakt, duhet të shtoja një element për të bërë puzzle-in sa më të kuptushëm. Gjatë datës 24-25 qeshorë, pra kur ishte momenti kulminant i grushit shtetit në tentativë, po dhe i situatës post, pra mbrapa, kemi një aktivitet të bërë publike nga Blinken, Antony Blinken, që është sekretari jashtëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës, në komunikim me Kievin zyrtar, pra ndoshta me direkt me Zelenskin, duke i thënë dhe duke bërë publike mesazhin që Ukraina kemi nuk duhet të ndërhyjë me asnjë lloj forme në këtë konflikt midis palëve në Rusi. Pra, si thosh, nuk kanë dashur një akselerim apo një depërtim, po themi, sepse Ukraina në fakt mund ta shfrytëzonte këtë me shërbimet e saj sekrete, me kolonat e saj të pesta dhe mund bënte ndoshta një veprim diversiv, ndoshta. Por, deviza amerikane ka qenë jo, mos nërhyni, ta zinë vetë ata në mënyrë të panvarur. Me sëllari. Zotë i gjenjë, në përgjësi në mardhënjë të ndërkomtare, kur deklarohet një gjë nga njëra palët, zakonisht e shërën të akord që të deklarohet. Në më thënë nga palët, sepse normalisht... Pra, Burns ka rënë dakord që nari shkin të rapi. Pa diskutim, ka rënë dakord. Absolutisht, shumë e sakë. Është parim bazë, sepse atëre u mbet besueshmëria e marrëdhënieve. E dyta, duhet kuptojmë që qëllimi kryesor i telefonatës ka qenë mos eskalimi situatës. Pse? Sepse në fakt, ose për të sqaruar ndonjë paqartësi të mundshme të Moskës. Shko, duhet kuptojmë që... Narishkin thot që mua mu duk se bën interpretima, nuk e di që se t'i gjuhet në kallë me kujtes.
Mua më duk, thot ai, se ngjarja 24 qershore ishte një pretekst. Në fakt, gjithë biseda u zhvillua për Ukrainën, tha me Burnsin. Tani problemi është çfarë biseda mund të bëjë për Ukrainën. Ky është arsyetim, por jo, ka thënë ai, mo ndarishkini. Dakor, që në fillim, që në fillim ai thot që u bë fillimisht biseda u bë për grushtin e shtetit dhe ai dhe Burns deklaroi që nuk kemi asnjë lidhje me veprimet e Prigozhin. Ky është një sqarim i situatës, sepse nëse pala ruse do të ketë dyshimin më të vogël që mbas grushtit të shtetit Prigozhin gjendet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky mund të interpretohet dhe si një agresion. Përdorimi i forcave të armatosura për rrëzimin e rendit kushtetus konsiderohet agresion. Pra dhe në këtë agresion bën pjesë ose veprimje për, me thëmë, mund përfshihet dhe Shtetet e Bashkuara. Në këtë biset Burns i ka deklaruar qartë që ne nuk kemi lidhje. Pra ka qartësuar situatën që nuk kemi ndryrë në punë të vërtet, pike pa. Narishkin, më falë, Narishkin që është burimi, nuk në ka thënë se çfarë ka thënë Burns. Jo, i ka sjaruar që nuk kemi lidhje me këtë. Po Burns nuk dhe gjëkundi se që ka biseduar me Narishkin. I ka sjaruar që Shtetet e Bashkuara nuk ka lidhje. Nuk mund të interpretojmë ne, po themi qa është thënë faktikisht. Burimi fodëm në pjesën e parë që është shumë e shkurtër për 24 qershorin dhe shton, mu duk sikur ishte një pretekst 24 qershorin se në të vërtet do të bënte shumë pyetje dhe bashkë bisedime në lidhje me Ukrainën. Kaq, nuk kemi informacione. Ja, për nuk jep që për shembull Burns na qetësoi që nuk kemi ndërhyrje, pra këto gjëra nuk dalin kënë Narishkin. Nëse ke burim tjetër, po, unë e kam nga CNN-i e mora po, si, informacion. E ke marrë informacionin që Burns ka thënë për CNN-in që ka thënë me Narishkinin. Që problemi është që ka sqaruar pozicionin e Shtetit Bashkuar në lidhje me grupin e Shtetit. Në bisedë me Narishkinin. Ka qenë gjyë e parë që ka bërë. Okay, dhe pastaj ai histori. Se kemi këtë informacion. Dakor. Natyrisht do të flisnin edhe për Ukrainën. Okay. Por një gjë është, nuk kanë negociuar. Këtu është ata kanë folur për Ukrainën. Kan taga për të negociuar asnjë herë tjetër, se janë. Po pra, kanë folur për Ukrainën, po kanë folur për Ukrainën. Dakor. Atë, kemi temën e fundit të pjesës së dytë të emisionit Maraton, ndoshta të fundit të ditës sotshme, të luftës së paqes, është emisioni 80, për koincidencë një numër i plot. Nuk ishte për shkak 77, 82, 81, 80. Është një strategji e Ukrainasve, e cila, me sa duket, është e suksesshme. Vrasja e oficerve, ushtarakve, generalve, kapitenve të nivelit të lartë, me metodat e tyre, por një strategji për të hequr kokat e komandave dhe për të lënë në çoroditje ushtrinë dhe repartet ushtarake të Federatës së Ruse. Ta shohim të ndërkatë, rreth 4 minuta, shumë interesante, dhe bëjmë përshëndetjet e fundit të emisionit tonë të fundit. Një ushtarak detar rus, i cili kishte komanduar një nëndetëse të klasit Kilo në detin e zi dhe ishte në listën e zezë ukrainase të kriminelëve të dyshuar të luftës, është qelluar për vdekje nga një vrasës i panjohur, ndërsa ishte duke bërë vrapin në mëngjes. Organi më i lartë hetimor i Rusis, tha se kapiteni rangu të dytë, Stanislav Rzhitski, 42 vjeç, u qëllua të hënën herët në qytetin jugor të Krasnodarit. Adresa dhe të dhënat personale të Rzhitskit u shfaqën website-in Ukrainas Mirotzvorets, pa që bërsi, një bazë të dhënash e madhe jo zyrtare e njerëzve që konsiderohen si armiqt Ukrainës. Anton Gerashenko, një këshilltar i Ministrisë së Brendshme të Ukrainës, shkroi në Twitter se mediat ruse po drejtonin gishtin nga Ukraina, por ai nuk komentoi nëse ky dyshim ishte justifikuar. Deri tani policia ruse nuk mund të gjejë një kamerë të vetme vëzhgimi që do të tregonte kryerjen e krimit. Kërkimi vazhdon, tha Gerashenko. Në 16 muaj luftë në Ukrainë, të paktën 9 generalë rusë janë të konfirmuar që kanë humbur jetën në Ukrainë. Gjithsesi, numri i lartë i generalëve të vrarë dëshmon edhe për numrin shumë të lartë të ushtarëve të vrarë. Generalët rusë të vrarë në Ukrainë janë 28 shkurt 2022, general Sukovetski
mante detyrën e zëvendës komandantit armatës 41 të bashkuar të ushtrisë ruse, një komandë e forcave toksore që mori pjesë në agresionin kundër Ukrainës. 8 mars 2022, General Major Vitali Gerasimov, shefi i shtabit dhe zëvendës komandanti i parë i armatës 35 të bashkuar, sipas Ministrisë së Mbrojtjes së Ukrainës, u vra në rajonin e Kharkivit gjatë pushtimit rus të Ukrainës. 15 mars 2022, General Major Oleg Mityaev, komandanti divizionit 150 të pushkve të motorizuar të ushtrisë ruse, u vra në rrethinat e Mariupolit. Sipas zyrtarëve ukrainës, ai u vra në një pritë ukrainase ndërsa merrte pjesë në një mision luftarak, sipas raporteve ruse, gjatë rrethimit të Mariupolit në fabrikën e çelikut dhe hekurit Irich. 25 mars 2022, General Major Yakov Rezantsev, komandanti armatës 41 të bashkuar ruse. Zyrtarët Ukrainës pretenduan se ju vra si rezultat i një sulmi Ukrainës në vend komandën e armatës 41 të bashkuar të ushtrisë ruse në aeroportin Chornobayvka në rajonin Kherson. 30 prill 2022, General Major Vladimir Frolov, zëvendës komandanti armatës 2 të bashkuar ruse, u vra nga një sulm artillerie në vend komandën e armatës 2 të bashkuar të ushtrisë ruse në afërsi të Iziumit, Kherson. 22 maj 2022, General Major Karamat Botashev u vra në rajonin e Luhanskut pas goditjes avionit të tij Su-25 me një raketë FIM-92 Stinger. Ai më parë ishte liruar nga forcat ajrore ruse për rrëzimin e një Su-27, por dyshohet se po fluturonte si pjesë edhe për llogaritë të grupit Wagner. 5 qershor 2022, General Major Roman Kutuzov, komandant i korporatës së parë të Republikës Popullore të Donetskut, u vra pranë fshatit Mikolajivka, po pas në rajon Luhansk Oblast. Gradimi Kutuzov në General Major u njoftua pas vdekjes. 12 qershor 2023, General Leitnant Sergei Goryachev, shefi i shtabit armatës së 35 të bashkuar ruse, u vra nga një sulm me raketa gjatë kundër ofensivës Ukrainës të vitit 2023 në fushatën e Ukrainës jugore. General Leitnant Oleg Tsokov, zëvendës komandanti i qarkut ushtarak jugor, vrar gjatë sulmit me raketa nga ushtria ukrainase në Berdansk, ndërsa ishte duke inspektuar trupat. Me sa duket thjesht general i ushtrisë Federatës Ruse është shumë rrezikshme, do të thonë mos kur Federata është në luftë, sepse herët avon gjen një shënjestër për një jetë më të mirë, thuhet në kontekst tjetër. Atë një koment vetëm 10 sekonda, ke filluar të bësh komente shumë gjata, anë të gjata me çollaj. Të shkruaj se të jap një minutë kohë. Atëre numri i lartë i generalëve tregon dhe numrin e lartë të trupave që ka humbur Rusia. Unë mund të them vetëm një statistik: në 36 vjet luftë aleanca në Iran, në Irak dhe në Afganistan ka humbur vetëm një general dhe 9000 trupa. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë humbur vetëm një general në 36 vjet. Dhe Rusia deri tani ka humbur të paktën të konfirmuar 9 general. Pa do të thënë më shumë. Thjesht general në Amerikë vdes nga bleqëria, thjesht në Rusi vdes nga një prell. Okej, Demiraj, për ta mbyllur. Kjo të regon në apsit dhe kapacitetet për te i kufjerit, pra bënda teritorit Federatës Ruse, të rjetit të Budanovit, i cili, të cilet po të regon shumë të aftë në azgjësimin e disa përfshjede këtë personin që thatë komandantin e nëndecës. Po për ta përmbyll, a i që ka bërë ekzekutimin ose atentatin, është arrestuar brënda dy orëve nga FSB-ja. Shpresojmë dhe urojmë që kjo ofensiv dhe gjithë kjo ndihmë, kjo asistencë ushtarake përkthehet pozitivisht në sukseset më të tjera për Ukrainën, zoti Xhej. Faleminderit Demiraj për kontributin në këtë maraton të luftës së paqes, sigurisht pa ju do ishte gjithmonë më e vështirë. Faleminderit me çollari. Ky është emisioni jon i fundit i luftës së paqes në këtë sezon, por nuk do të shitemi lehtë javën që vjen. Do keni në të njëjtin orar edicionet speciale të luftës dhe paqes, do të thyrë fusin në botën e armatimeve të flotave aerore, në botën po themi e luftës hibride, në botën e flotave të dronëve, pra gjithë instrumentet
që geopolitika, kur mbaron politika, përdor. Pra, sepse, si shka thënë, para 200 vjetës Bismarku, lufta nuk është tjetër, vetëm se politika me mjetet e tjera. Pra, këto mjetet e tjera, që janë topa anije luftarake, flota dronësh, raketa nga më të sofistikuara, flota aerore, flota tetare, nëndetse, e shumë të tjera që akoma nuk i dim, janë mjetet e tjera për të realizuar qëllimet politike. Në këto katër emisione që do jenë në javën që vjen, do mundohemi t'ju prezantojmë arsenalin e luftës të palve antagoniste. Nga unë Artur Zhej, natë mirë, miru pafshim të hënën në edicionin special, që sigurisht është një edicion i regjistruar. Natë mirë.